dëshmia më e mirë se lidhjet e shkurtra janë korrupsioni më i keq. Kështu e ka quajtur shkurt kryetari i AK-s dhe ish kryeministri për këpat e tragim për Regjaj. Zotin Regjaj, nëse domthon kur krejt presim ai kemi lidhen direkte, ma bëj me dije regjia? Kur krejt presim me reagu për Kekun, ky flet për Blerim Isufajn, që unë kam parasysh që Orbri nuk pe din as çfarë roli ka aktualisht sot Blerim Isufaj. Me vetë Orbrin, ai mendon që është kryeprokuror. Çfarë shkimi me vetë? Nëse është unë angut, tash e kupton. Kryeprokuror s'ka. Jo, ka ushtrues detyrat kryeprokuror, i cili është Besim Kelmendi. Çfarë roli ka Blerim Isufaj në këtë rast? Nuk është Dena e zotria që ka mund të ketë në rol. Orbri po thotë Dena? Të presim, unë ndivë të najsan, për këtë, oh, unë e pelu e misionin për shkojnë shpe, po kjo është një akuzë... E i sigur që do e lesh emisionin? Kjo është një akuzë... E i sigur që do e lesh emisionin? Ma letë e kom me najtë në shpe, se në emision, se cilin rast. Në këtë emision është pak më vështirë. Kështë që, po du me dhonë, nuk është nejë farë sfide e modha, jo. Po, u shenër këtë emision, lyp me o të naj, po, e po zë. A dhonë, ma disi, më kohën tash më knasna, se lo. Kështu, kushtrem, i akuzaj, tha, qka është këta njëri që s'pedo kërkush prej liderve të shtetit? Krye prokuror zakonisht nuk duhet mi dasht presidenti e krye parlamentari e krye ministri. Nuk vëzgjedhet krye prokurori atë dënë krye ministri ajo. E kunder ta ishtë dasht më konë. Okay. Krye prokurori ishtë dasht më konë dikush që jo do mësë dasht i dëshiru mi të nëse për ndryshe ka pëtë edhe një linë e pushtetit. Arbrejgjene kemi lidhe direkt telefonike.